Zoti ka thënë pastrojni, duhet pastrojnë shpinë tonë që kthehet Zoti. Seri Zoti. Më pëlqen të pastroj shpinë, po mua më pëlqen më shumë më pëlqen. Më jep shpresë që do të ndryshojë diçka nga opozita dhe sigurisht pastaj situata e përgjithshme në vend. Ajo që tha që ka mbajtur 330 fjalime deri sot, tani ka ardhur koha për vepra. Pra, momenti është që ky boost, ky hap i rëndësishëm që entuziazmoi gjithë demokratët, që ndajnë çik shpresë njerëzve që ore vërtet ka siguri juridike në këtë vend, dhe vërtet mund ka ndonjë gjyqtar që mund të japë një vendim të mirë. Ose një betejë edhe mund të fitohet, të shmërohet një moment do propozitën për të gjitha kërkesat për drejtat politike, të drejtat e njeriut deri në qeverinë teknike. Që të mos kemi një zgjedhje të parazaktuara në maj 2025. Kështu që mendoj që ajo pjesa më rëndësishme është kjo, është koha tani për veprime, jo për fjalime. Dhe besoj që ky ishte fjalimi i fundit dhe i parë në liri, por dhe fjalimi i fundit përpara se të thonë veprimet, që opozitës i duhen patjetër në kushtet ku jemi, jo vetëm kësaj opozite, por edhe shoqërisë. Kështu që ajo kjo entuziazmi i ditës sotme, kjo gëzimi i ditës sotme tek opozita, besoj ose shpresoj duhet të reflektohet në rezistencë më të madhe, në protesta më të mëdha deri në rritjen e qëllimeve, sepse ju e prisit të vendim të dje? Nuk askush se prishte këtë vendim, askush se dinte që ishte kjo ishte diçka, askush se dinte që Berisha kishte bërë prap avokatët kishin bërë prap kërkesën. Sepse kjo ishte bërë një procedurë aq joje, aq e zakonshme sa të gjithë mendonin që s'ka rëndësi fare ajo çojnë ose çojnë. Kështu që ai ishte një rast i izoluar mendoj, një gjyqtare që unë nuk e njoh, por që ka marrë vendim shumë të guximshëm. Dhe që në argumentimin e vendimit pastaj tregonte që dosja është një dështim total, si shtë avokati. Pra, thoshte, nuk ka dëshim të arsyshëm. E gjithë dosja në tojnë mërë dëshim të arsyshëm, dhe i thoshte, nuk ka dëshim të arsyshëm. Pra, rëzone totalisht dosja. Dhe kjo është një vendim profesional, shumë i mirë, që nuk e përcakton spakun dhe gjukatë në posaqme, dhe asë e formën drejtësi, por është i përjashtim shumë domethënës dhe shumë pozitiv që jep shpresa dhe jo më kotë da një shpresë, ndezi një fije shpresë të njerëzit të opozita dhe të qytetarët, që gjërat edhe mund ndryshojnë. Ambasador, ju do të pyes pasi do të ndjekim një material se si kanë pasuruar mediat ndërkombëtare lirimin